Në një moment të papritur gjatë performancës së tij në festivalin Sunny Hill 2024, reperi një orë shqiptar Capital T përpaksa nuk pësoi një rrëzim dramatik. Incidenti ndodhi ndërsa ai po ka përcente disa pjesë të skenës, të cilat kishin hapësira të mëdha mes tyre. Gjatë këtij veprimi, reperi nga Prishtina rëshiti dhe përpaksa nuk ra në tokë. Megjithatë, Capitali e menaxhoi situatën me profesionalizëm dhe shpejtësi të jashtëzakonshme. Ai arriti të mbahet me duar dhe këmbë duke u ngritur përsëri në skenë dhe duke vazhduar performancën e tij. Por ky moment përfshiu një tension të madh për audiencën, por gjithashtu tregoi aftësinë e tij për të përballuar situata të papritura në skenë. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.